çfarë kërkoni juve në këtë peticion për gjysmimin e tarifave për vitin 2019-2020. Me cilin arsye time keni nënshkruar ju këtë peticion? Ka disa arsye, po arsyet kryesore do ndaleshin fillimisht gjendja e pandemisë COVID-19 në një, po themi nga periudha e marsit deri në gati në qershor e bllokoi komplet të gjithë aktivitetin e shoqërisë, të gjitha bizneset ose reduktuan aktivitetet e tyre ose mbyllën e tjerë të tjerë dhe kjo solli një sër vështirësish për familjet shqiptare, pra vështirësitë ekonomike që ka sjellur pandemia në familjet shqiptare janë besoj të njohura për këdo, reduktimi vendeve të punës, disa u larguan nga puna, reduktimi të ardhurave kështu me dhe sigurisht në qoftë se familje shqiptare preken, do preken edhe studentët sepse janë pjesë e këtyre familjeve. Pra gjendja ekonomike është shkaku ose është arsyeja e parë se sepse universitetet publike në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit duhet të rishikonin çështjet e tarifave. Së dyti, të flasim pak për studentët e masterit. Studentët e masterit e filluan vitin akademik në fakt me vonesë në datën 15 nëntor. Vetëm pak ditë më pas ishin intermetet e datës 26 nëntor që ndërpren universitetin për 2 javë. Më pas ishin pushimet e fundvitit dhe praktikisht studentët e masterit kanë bërë mësim vetëm gjatë periudhës janar-shkurt, sepse gjithë periudhën tjetër nuk kanë bërë. Pra kanë frekuentuar universitetin vetëm për gjatë 2 muajve, çka do thotë që praktikisht ata nuk kanë përfituar shërbime që do përfitonin në një vit normal akademik. Këto arsye, por sigurisht, sepse prekëm pak më përpara dhe faktin që disa nga prindrit e studentëve kanë humbur vend të punës, por edhe vetë studentët, të cilët duhet të ndihmojnë tarifat ose ndihmojnë familjet me punën që ata bëjnë, kanë humbur vend të punës, ose për shkak se duhet të ktheheshin, po themi, te familjet e tyre për të mos rritur shpenzimet më tej, ose për shkak se disa nga këto vende pune lidhen me shërbime, pra mund të punojnë në bar kafe, mund të punojnë në restorante të tjera të cilat siç e dini për shkak të pandemisë u mbyllën. Por shtuar kësaj, pra shtuar tarifës së studimeve pati edhe disa kosto, siç ishte për shembull qirata apartamenteve dhe të konvikteve, i cili është po ashtu një problem i pazgjidhur, ishte çështja e pajisjeve elektronike për ata studentë që duhet të ndiqni mësimin online ose duhet gjejnë një mënyrë tjetër ose ishte edhe çështja e shërbimit të internetit. Të gjitha këto kosto ose tarifa që u shtuan, sigurisht rëndojnë buxhetin e familjes studentëve dhe vetë studentëve, prandaj ne menduam që t'i kërkonim Ministrisë së Arsimit dhe Universitetit, pra në bashkëpunim me njëra tjetrën, që të rishikonin mundësinë për të përgjysmuar tarifat e studentëve. Pa. Ne mendojmë që ky reduktim ose ky përgjysmim i tarifave mund të realizohet nëse ka reduktim të shpenzimeve të tjera, të cilat mund të jenë shpenzime që në gjendjen e pandemisë mund të jenë deri diku të panevojshme. Nëse do më lejoni t'ju sjell disa fakte nga një monitorim që ne kemi kryer për vitin e kaluar, në vitin 2019 Universiteti i Tiranës ka lidhur një kontratë për roje fizike, pra 7 godinat Universiteti i Tiranës ruhen me një kontratë që kushton 471.000 euro, që mendojmë që është një kosto shumë e lartë, duke u referuar dhe kostoj që kanë gjithë shoqëritë e sigurimeve fizike, po themi, edhe sa i përket godinave të bankave, sepse kemi marrë informacion. Nga ana tjetër, në total këto shpenzime, roje private, telefon, dieta, ulltime, e tjerë që orendi ose pajisje zyre kanë shkuar dhe 660.000 euro. Ne mendojmë që në qoftë se këto shpenzime, të cilat deri diku i konsiderojmë të parësueshme ose edhe absurde në fakt për disa prej tyre, mund të reduktoheshin, atëherë do ishte mundur që të rishikoj tarifa studentëve për të reduktuar deri në një mas të caktuar. Tarifat caktohen nga bordi i administrimit, i cili është përgjegjës në nivelin universitetit për caktimin dhe administrimin financiar të universitetit, i cili bashkëpunon ngushtësisht me Ministrinë e Arsimit, sepse shumica e përfaqësuesve të bordit të administrimit vinë pikërisht nga ministria. Pra në qoftë se ministria do t'ulej bashkë me bordin e administrimit, mendojmë që do mund të gjente një zgjidhje.